Tjetërsimi i pronës duke falsifikuar dokumente ka dërguar në qeli zyrtar dhe i zyrtar të kadastrës në durës, por edhe përfituesit e saj. Pes persona janë arestuar, ndërsa dy të tjerë janë në kërkim sepse tjetër suan 428.000 m2 në lagje nr. 15 të dursit. Me urdhër të prokurorisë të qytetit bregdetar në pranga ka Lirim Gjameta, Dashnor Taula, Ardit Kortusha, Gjovalin Doci, të gjithë banuas në durës për veprën penale të pastrimit të produkteve të veprës penale ose veprimtaris kriminale. Si dhe Leonard Kadrimi, 35 vjetë që pënuas në durës, ishtë drejturi agjensisë shtetërore të kadastrës në qytetin bregdetar për veprën penale të shpërdorimit të detyres. Gjithashtu janë ekzekutuar edhe masat e sigurisë detyrim për të parashitur në policinë gjysore për nëndë personat të tjerë. Si pas dosi së prokurëris, mësojët se nga tjetërsimi i dokumenteve ka përfituar në mënyrë të palishme një si përfaqe toke, rreth 75.000 m2 lirim gjameta, ndërsa dashnor ta ula ka përfituar një tokë prej 76.000 m2. Në mes të arrestuarve është gjithashtu edhe ish kandidati i partisë socialiste në durës Ardit Kërtusha, 33 vjeqë, ish kretari fresh. Kërtusha kandidoj për kretar të Parti Socialiste në Durës në vitin 2020 dhe më pasu të roqë nga gara. Më vonë në zidit e 25 pridhi 2021, a ju bashkua publikisht Lurzim Bashës. Ndërkohë më 16 maj të vitit 2022, ditë Kërtusha, i shpëtoj një atentati në një lokal të frekuentuar në zonën e Surilave në Durës. Kërtusha dhe Leonard Kadrimi, i cili ka mbajtur më pare dhe postin e zvëndës drejtorit të kadastrës së Durësit, kanë lektësuar të, të tërsimin e pasurisë së paluajshme, duke shpërdoruar dhe tyren. Në vim të operacionit hetimet për të cilin kishin njësur që për një viti, një shpallur në kërkim dy persona, ishë juristi agjensisë shtetërore të kadastrës në Durës dhe një gjashet e për mashtrim dhe pastrim parashë.